Tre ngjarje të rëndësishme: 12 vjetori i anëtarësimit të Kroacisë në Bashkimin Europian, 1100 vjetori i kurorëzimit të mbretit të parë kroat, Tomislav, dhe festa e Shën Pjetrit dhe Shën Palit u festuan përmes një koncerti me muzikë sakrale në ambientet e Katedrales së Shkodrës nga Ambasada e Kroacisë. Në fjalën e tij përshëndetëse, ambasadori kroat theksoi rëndësinë e këtij eventi si një moment simbolik për të përkujtuar disa përvjetorë të rëndësishëm historikë dhe kulturorë për Kroacinë dhe Evropën. Veliko mi je zadovoljstvo što vas mogu Është një kënaqësi e madhe t'ju uroj mirëseardhjen këtu në këtë katedrale në Shkodër dhe t'ju falënderoj që jeni me ne. Jemi mbledhur për të festuar përmes muzikës disa përvjetorë dhe simbole të rëndësishme. Së pari shënojmë 12 vjetorin e anëtarësimit të Republikës së Kroacisë në Bashkimin Europian. Me 1 korrik 2013 Kroacia u bë anëtare e familjes së madhe europiane. Së dyti, këtë vit festojmë 1100 vjet nga themelimi i mbretërisë kroate dhe kurorëzimi i mbretit të parë kroat Tomislav në vitin 925. Dhe së treti, festojmë ditën e shenjtërve, Shën Pjetrit dhe Shën Palit. Shpesh themi se Shën Pjetri është ruajtësi i çelësave të parajsës, por ai është gjithashtu në mënyrë simbolike mbrojtësi i të gjithë atyre që kërkojnë dyer të hapura për dialog, bashkëpunim dhe miqësi. Dhe çfarë mund të hapë më shumë dyert e zemrës se sa muzika, arti më universal nga të gjithë? Prandaj sonte dëgjojmë dy muzikantë të jashtëzakonshëm kroat, Elizabeta Zalovic dhe Andelko Karpan, jo si mysafir të ftuar, por si një urë lidhëse ndërmjet dy kulturave, kroate dhe shqiptare, ndërmjet dy brigjeve të Adriatikut, ndërmjet dy traditave që kuptohen për mrekulli edhe nëse nuk flasin të njëjtën gjuhë. Sonte muzika nuk na flet për të kaluarën, por për të ardhmen, për një botë ku është e mundur të festosh përvjetore të rëndësishëm kombëtare, jo duke u mbyllur brenda kufijve kombëtar, por duke u hapur ndaj të tjerëve. Koncerti u mirëprit nga publiku shkodran dhe u vlerësua si një tjetër hap i rëndësishëm në forcimin e marrëdhënieve kulturore shqiptaro-kroate.